Jemi në periudhën kur të gjitha vajzat janë të interesuara për të zgjedhur make-upin e tyre për festën e mini-maturës apo edhe të maturës, edhe së bashku me make-up artistën ton, por gjithashtu edhe parukiere në Lanzi Hysa, do t'ju tregojmë të gjitha gjërat e nevojshme që do t'u duhen që në fund fare në festën tuaj të shkëlqeni. Do t'u njohim sot të cilat janë trendet e make-upit, të grimit që ju do të realizoni, por gjithashtu edhe të modelit të flokëve që mund të zgjidhni për këtë festë. Lanzi, mirë se të gjej. Mirëseardhje. A është e vërtet që në këtë periudhë ju jeni shumë të ngarkuar sepse keni dhe kërkesa nga më të ndryshmet për këtë festë? Gjithmonë kjo periudhë është shumë e ngarkuar nga pjesa e maturës dhe mini-maturës. Trendet janë minimalistet, është glami dhe nostalgjiku. Pra janë make-upet që janë më të kërkuara. Glam kë quani? Glam janë tonalitetet e erta, por në fund highlighteri dhe rushi dominon pra shkëlqimin. Dhe xixat. Po nostalgjiku? Nostalgjiku bëhet fjalë. Ku konsiston? Atëherë, nostalgjiku bëhet fjalë për bazat e make-upit të ndërvite, që janë make-upet e vjetra, pra që kanë zanafillën e make-upit. Dhe në vitet 1920, stili viteve pra 20, që kanë qenë diku quheshin stilet kabare. Aty janë më të fokusuar për vetë faktin që shikojnë dhe pjesën e videoklipeve që paraqesin artistët me këto make-upin e theksuar dhe me stilimet që vinë valë të ngjitura pas kokë ose stili i lagur. Gjë që janë stilime dhe make-upi që i përkasin janë për 7-8 atyre viteve. Janë për një moshë, në base për vajzat që kanë festën e maturës, si sugjeron më shumë se sa për mini-maturën? Të pjesa e mini-maturës gjithmonë do të ndëzojmë pjesën e make-upit minimalist, gjithashtu dhe për stilimet të pjesës minimaliste. Ndërsa dhe për maturën i japim të preferencë duke ditur që ato kërkojnë diçka më shumë, por gjithsesi ne gjithmonë i këshillojmë tek ngjyrat pastel. Dhe të jenë tendenca minimaliste sepse gjithsesi është mosha që ka vetë jeshi. Dhe nuk duhet ta humbin duke u ngarkuar më shumë se ç'duhet. A kërkohen këto elemente të bukura, xixat dhe a qëndrojnë në këto festa? Zuto që qëndrojnë, sepse varet nga veshja që vajza ka zgjedhur. Por gjithsesi, për këtë vit flasim janë elementë që kanë ardhur dhe janë zbutur disi. Nëse ndryshe nga viti kaluar që gurët dhe xixat janë përdorur shumë, këtë vit pra kërkesa e vajzave ka qenë më minimaliste, më pak. Në shtëpi vetë, vajzat, a mund të realizojnë një make-up, flasim të paktën për mini maturën, nëse në base është edhe një fest, apo kërkojnë, le të themi, një make-up disi më të lehtë, a mundet vajzat që të realizojnë vetë në shtëpi atë tyre një make-up profesionist? 100% profesional, ndoshta nuk mund të them që mund ta realizoj sepse luajnë role dhe produkte që ne përdorim, por gjithsesi një make-up minimalist të këndshëm mund ta realizoj gjithkush në shtëpi. Mjafto të ketë pasionin dhe dëshirën dhe bën. Ka shumë vajza të cilat preferojnë ngjyrat, i adhurojnë ngjyrat dhe duan që t'i kenë ato edhe pjesë të portretit të tyre. Cilat janë ato ngjyra që sugjeron që mund të shkojnë dhe mund t'i qëndrojnë çdo lloj portreti, ato tonalitete pra? Atëherë, duke lënë pra pjesën e toneve të tokës apo ngjyrat pastel, mund të këshillonin pjesën e rozës, lilas, nuk përflasin për smoky, sepse në smoky eyes mund të fusësh të gjitha ngjyrat, por bëhet fjalë për tonalitetet e lehta. Tonalitetet e lehta që janë ngjyra gjithsesi qëndrojnë bukur. Vinë vajzat të cilat kanë kërkesa mbase të egzagjeruara për moshën që kanë? Kuptohet që vinë, sepse në momentin që ato kanë, do të thënë, ndjekin personazhet publike dhe krijojnë një ide në kokën e tyre sepse i adhurojnë dhe i duan si ata, normalisht i kërkojnë, por ne gjithmonë i këshillojmë dhe mundohemi që t'i bindim, që të bëjnë diçka më të përshtatshme për moshën e tyre. Çfarë do të sugjerosh sot për të gjitha vajzat që të ndjekin, ose më saktë, cili do të jetë grimi, por edhe një lloj modelimi i flokëve që do t'i bësh sot vajzës cila ka festën. E kuptoj. Atëherë sot do jemi në stilin minimalist. Stili minimalist asnjëherë nuk jemi nga moda, do jetë gjithmonë i kërkuar. Sa doja të thoja që më duket sikur ti e ke këtë stilin minimalist, e ke një stil tëndin, domethënë e parapëlqen që ta krijosh tek vajzat. Pra tek vajzat e reja sidomos e pëlqej jashtë masës sepse i nxjerr më bukur, i nxjerr më bukur. Mendoj që i nxjerr më me klasë, më tërheqëse, pra më këndshme. Naturaliteti nuk humbet kurrë, dhe gjithmonë do jetë në modë. Edhe vetë stilimi që do bëjmë sot do të jetë diçka natyrale, një ondë e lehtë, tipit val, nëse mund ta quaj, dhe një stilim, një make-up komplet minimalist. Komplet minimalist. Do bëjmë diçka që prirë drejt naturalitetit që dhe vajzat jetë sa më këndshëm. Mirë, modelin e kemi shumë të bukur sot, por do ta bëjmë ende më të bukur me stilimin që Lanzi do t'i bëjë.
Atëherë, gjëra e parë që do bëjmë, do vendosim primer në fytyrën e vajzës, sepse bën të mundur dhe qëndrimin e make-upit më mirë, më gjatë, nuk na plasëritet lëkura dhe gjithashtu gjatë gjithë mbrëmjes vajza do ketë make-upin të rregullt dhe të pastër. Pas primerit, do vendosim edhe një bazë të make-upit. Do vendosim pak contour ose ndryshe concealer, njërin që vajzat kanë në shpinë e tyre, në pjesën e syve, po dhe në pjesën e lartë të vetës, në të cilën e do punojmë. Atëherë e tamponojmë me një sfinxher, të pasën, kuptohet. Dhe do fillojmë me një ngjyrë të hapur, një tonalitet të hapur, që do ta vendosim në të pjesën e gjithë syrit, në mënyrë që kur t'hapim tonet të na hapen më kollaj. Dhe do punojmë me tonet e tokës. Në tani do bëjmë dhe penelin. Vendosim pak ton të zi mbi penelin në mënyrë që mos na njollosi syrin lart e zeza e penelit. Ka një mënyrë për të siguruar punën që ne kemi bërë. Do vendosim shumë pak ziza në pjesën të përparme të syrit. Atëherë do fillojmë me pjesën e vetullas, me një ton të thjesht vetullash, dhe do bëjmë dhe pjesën e punimit të vetullas. Vendosim pak concealer të lëngshëm, tip në formën e make-upit, me pjesën e poshtëm të syve. Edhe në pjesën e mollzave. Do vendosim pak laps kaf në pjesën fundore të syve. Dhe të dyja. Do ta shuajmë pak me një penel. Marim pak ton nga ngjyra që kemi punuar lart. Dhe pak shkëlqim në pjesën e lotit. Këtu. Këtu.
do përdorim një make-up, është Hello. Është make-up për televizion, por mund përdorim edhe një make-up të thjeshtë. Dhe do t'i hapim në të gjithë pjesën e fytyrës. Një detaj që nuk duhet të harrojmë, janë gjithmonë pjesa e veshit. Edhe tek pjesa e veshit, vendosim pak make-up. Në mënyrë që kur të bëni fotografitë, t'ju dalin sa më bukur. Do vendosim pak pudër, që është një pudër e bardhë, transparente në pjesën e poshtme të syve. Këtu. Edhe këtu. Në pjesën e mocave. Kjo na fikson make-upin, bën që tonet, po mos na bien poshtë. Do vëmë një parë qepik në pjesën e syve, janë qepik normal, që jo shumë të egzageruar, qofë si gjatësi dhe qofë dhe si volum. Atëherë, kemi qepikun këtu, e kapim një kapset të tjilë, që është për të kapur qepikët dhe për të vendosur të. Klienti mban sytë të mbyllur,